Mirëmëngjes, zonë Qosja. Mirëmëngjesi. Mirë se erdhët. Dhe falënderit për ftesën. Deri është i gjithë i joni dhe e filloj me një pyetje direkte. Pse kemi gjithmonë probleme me pakimin e orëve të te zgjatura të punës? Gjithmonë bëjmë sikur nuk i shohim, ato orë i shmangim. Ndërkohë që bota paguhen me minuta, madje bota e ka në rregull, mos gabojmë, fillon pagesa e ditës punës që nga momenti kur del nga shtëpia në disa vende në Gjermani. Mos ta tepër është... ndorë. Jo, e krahasojmë, e nivel krahasimor. Është realisht, është ftesën tuaj e pritëm me kënaqësi vetëm për një fakt, për të bërë të ditur zërin e inspektoriatit punës dhe punën që po bën ky institucion për përmirësimin e tregut punës, sa i takon standardit të pagesave dhe të orëve jashtë orarit dhe sidomos për zbatimin e kontratave të punës. Ajo që mund të themi është që deri në 2016 në kozgjatja normale e punës e përcaktuar me kodin e punës ishte 48 orë në javë. Oh. Aktualisht me ndryshimet e fund e kodit punës nga 2016, kjo kozgjatje është 40 orë në javë, duke e konsideruar kohë normale pune. Dhe çdo orë e kryer mbi këtë konsiderohet orë shtesë dhe sigurisht ka edhe kodi punës përcakton detyrime pagese ekstra. Patjetër, po vim te fakti që këto pagesa nuk shlyhen. Nuk realizohen. Atëherë, sa i takon studimi që ju keni marrë në konsiderat, në fakt shkon sinkron edhe me konstatimet që vetë institucioni inspektoratit punës ka gjatë punës ti. Sidomos, do me thënë, i është bën theks i shtuar kësa gjëje dhe për hir të vërtetës e konsiderojmë element risku për përzgjedhjen e subjekteve për të inspektuar, për të bërë objekt inspektimi, sigurisht ato subjekte të cilët kanë problematikë të theksuar punën jashtë orarit dhe sidomos punën e papaguar. Tani, ne jemi nisur nga ky studimi i Instatit, besoj ju jeni ndjenit këti fakti, për flasim për tregti, fabrika, pra industri, tregti, industri dhe ndërtim. Jemi në një boom ndërtimi aktualisht dhe punojësit e ndërtimit punojnë minimalisht 43 orë në javë, plas në një mesatare që do të ka njërës që detyrohen, punojnë edhe në nivellet e 50 orëve në javë. A keni ju praktikisht për te planave të mëdha, ndërhyrje specifike në kantere ndërtimi, në firma ndërtimi, a kemi një firmë të gjobitur për mos shlyerjen e orëve shtesë? Po, pikërisht për këtë ishte edhe fjala që po diskutoj kur unë se me element risku për përzgjedhje subjekti për inspektim, do të thotë që edhe programimin po e adresojmë atje, ndërkohë që ne si inspektoriat kemi si bazë inspektimi, dhe me dhe një numër të konsiderushëm inspektime është në edhe inspektimet e ankesave. Aktualisht ne kemi një adresim shumë të madh për çështjet caktuara nga punëmarësit të cilët u shkelet kjo drejtë. Këto janë objekti mirë fjellë të inspektimi dhe për këtë ne kemi edhe jo vetëm të dhëna, por kemi edhe sankcione. Dhe sa i takon marrëdhënieve të punës, ato që mund të them është që 60% e subjekteve e reflektojnë të inspektuara, reflektojnë problematik në raport me pagesën e orëve shtesë dhe sidomos me identifikimin e orëve shtesë. Nëse marë unë në konsidera dhe nëse diskutoj, flasim për kolcentrat. Kolcentrat sot në tret janë një aktivitet i cili e ka të rregulluar pjesën e çekimit të hyrjes dhe daljes të punëmarrësve në punë përmes sistemit, gjë që mundëson numrimin e çdo minuti të punës të punëmarrësve, të operatorëve. Nëse ma lejon një ndërhyrje, zonjë. Patjetër. Sigurisht, ne e dim çdo aspekt delikat të industrisë dhe të sektorit privat punësimit. Megjithatë, nuk do doja të lija në këto momente pa përmendur 12.000 efektive të forcave të rendit, nuk do doja të lija pa përmendur administratën publike, sidomos ata një pjesë e tyre që detyrohen të angazhohen edhe në fushat apo të qëndrojnë edhe jashtë orëve të punës,
pa përmendur këtu edhe shërbime të papaguara, dieta etj etj. Çështja është, a keni ju një tagër për të inspektuar edhe për të kujdesur edhe për ata shqiptarë që punojnë në shtet? Atëherë inspektorati punës pushën e vetë të zbatimit, inspektorët e punës e kanë në gjithë subjektet të cilët marrëdhëniet e punësimit i rregullojnë me kodin e punës. Përfshirë administratën publike, domethënë. Edhe atë pjesë administratës publike cila rregullohet me kod punë. Pasi shumica e administratës publike rregullohet me statusin e punësit civil. Ndërkohë që sa i takon policisë, policia ka një vëmë përjashtim nga zbatimi i ligjit inspektimit, pasi rregullohet me ligjin e policisë shtetit. Qartë, kjo shpjegon edhe abuzimet aty. Në çdo gjithsesi, në çdo aktivitet dhe në çdo sektor, pjesa e orëve të punës, sepse në fund fundit kodi përcakton standardet, sigurisht këto standarde janë të marra në çdo ligj specifik rregullues. Unë po flas për pjesën e kompetencës inspektorit të punës. Ndërsa, sa i takon pjesës së zbatimit, kodi e ka të rregulluar që në qoftë se këto orë nuk do paguhen, duhet të kompensohen me një pushim të barabartëshëm me kohën e punës që është punuar. Për ishtë vërtetës, ka një përmirësim në tregun e punës, dhe të duhet a themi. Në cilët sektor, për shembull? A të themi, objekt i kontrollit të inspektoriatit për shkak të numrit të kufizuar të inspektorve, janë kryesisht subjekte që ka numër të konsiderueshëm për marrë. Unë sa po ju mora në shëmbull, call centra, pasone, ndërtimi, por të mos harojmë që ndërtimi ka pjesën e nën kontraktimit brënda ti si sektor, i cili bën që brigadat e ndërtimit të mos kenë numër shumë të madh, dhe me thënë, numër i caktuar punëmarësisht të jenë nën një punëdhënës të caktuar, sepse detyrimi Sipas ligjit i ngarkohet punëdhënësit të tij. Sa i takon pjesë të pagesës. Ajo që mund të vëmëren ne sot është që kemi një përmirësim sa i takon rregullimit të tregut me kontratë, lidhjes me kontratë të shkruar. Deri para pak kohësh ishte shumë problem kjo situatë. Sot është shumë e përmirësuar. Ka vend edhe më shumë për përmirësuar. Por ka një përmirësim dhe kjo kuptohet gjatë kontrolleve që ushtrojnë inspektorët e punës dhe gjatë të dhënave që kemi në të dhënat. Kjo zonjë, si ndërhyet te ky përmirësim? Çfarë mund bëj një punëmarrës për të përmirësuar kushtet e veta të punës nga orët shtesë te fakti që ka edhe plot kompani, sidomos ato kompani që udhiqen nga persona të caktuar, që mos t'i përmendim këtu që edhe rrogën nuk i japin në raste edhe fare. Me muaj. Atëherë unë mund të them vetëm diçka që ne jemi ndoshta një element kontrolli në treg i cili bën evidentimin e shkeljeve, sigurisht duhet të organizojmë punën që të kapim sa më shumë subjekte, të bëjmë fokus i kontrollit. Por të mos harojmë që tregu i punës është marrëdhënie punëdhënës punëmarrës. Që do thotë, dikush ofron punë dhe dikush e pranon të punë. Nëse, që në fillim përcaktojmë rregullat e qarta të dy palës, si unë si punëmarrës për të mos lëshuar pe nga e drejta ime, e ai si punëdhënës që më ofron, sigurisht ka gjasa që kjo marrëdhënie pune të zgjasë më shumë dhe të jetë më e rregulluar. Ajo që kuptojmë ne dhe se si zgjidhet është e gjithë adresimi i problematikave që vijnë pranë nesh, vijnë në momentin që është ndërprerë marrëdhënia pune. Nëse adresohet në kohë problemi, ka më shumë gjasa të zgjidhet, përmirësohet. Atë që mund të them është që nëse dikush, një punëmarrës i një subjekti, bëhet iniciator për të adresuar një problematik të një subjekti, që lidhet me marrëdhënien e punës, me mosbatim kontrate, me pagesat të vonuara, apo të mosdhëna paga, me orë shtesë të papaguara,
me të i kalim, jashtë çdo limit i të orëve, sepse dhe ato ka një limit caktuar, i cili nuk duhet kaloj 200 orëshin në vit me dagërsin e punëdhënësve dhe punëmarrësve, pa marrë një autorizim pranë inspektoratit. Sonja, që do të nëse këto delegohen më parë, kemi shumë më tepër shanse dhe mundësi të ndërhyjmë dhe të përmirësojmë një situatë për një numër më të madh punëmarrësh. Por fatkeqësisht këto adresohen pak ka ndërprerë marrëdhënia, është ndërprerë marrëdhënia e punës dhe është pak më e vështirë, bëhet shumë më e vështirë vërtetimi dhe verifikimi se kur janë kryer këto orështe. Qartë, okay, ndërkohë firmat e mëdha, më fal vetëm një sekond, një nënvizim këtu. Kemi një punëtor që paguhet me 30.000 lekë në muaj dhe përballë ti kemi një firmë mega firmë që ka 30.000 jurista, specialista, ekonomista që sigurisht mund ta krijojnë realitetin ashtu siç duan ata në dëm të këtij punonjësi specifik, po themi. Apo grupi punonjësish, apo jo? Që bëhet pak golia të deformime në sa i takon zbatimit kontratave të punës edhe situatave të marrëdhënieve të punës në një ndërmarrje në deformim ndikojnë shumë faktor dhe sigurisht unë nuk mund të përjashtoj edhe këtë që sa po thatë ju në disa subjekte sepse kjo nuk mund të jetë përgjithësuese. Ato që mund të them është që një ekonomist, stafi ekonomistëve apo stafi juristëve janë vetë punësuar pranë atij subjekti dhe kanë vetë interesin e vetë që të kenë raporte të sakta puna. Edhe si pas studimeve, por edhe si pas verifikimeve tona në rezulton që kryesisht ankesat fillojnë kur prishen marrëveshjet e interesit. Në një marrëdhënie punësimi mund të kemi dhe një marrëveshje interesi me punëdhënësin para fillimit punës, e cila nuk formalizohet. E kur kjo nuk përmbushet, atëherë i themi pse nuk po zbatohet, pranojmë që kemi firmosur një kontratë fiktive, pranojmë që kemi firmosur një kontratë me një X pagë e cila nuk është reale, dhe kjo pastaj është derivat i shumë problematikave të tjera, por që na vë dhe ne si institucion në vështirësi për të vërtetuar se çfarë në fakt nuk ka funksionuar siç duhet pranë. Zonja Qose, objekti punës suaj, objekti institucionit tuaj është konstatimi dhe penalizimi i shkeljeve? Është dhe penalizimi, apo jo? Është pa tjetër që është penalizimi. Atere, një pyetje, këto muajt e fundit, sa penalizime keni bërë, sa, në vëthëm, përveç konstatimeve, cilat janë penalizime dhe të qfar shkale janë ato ndaj subjekteve pëndonësa? Atere, si pas ligjit për cilin ne detyrohemi ta zbatojmë, kemi disa penalizimi një subjekt i kalon në disa shkallë. Jo, vetëm si numër, jo si procedurë, do më thënë, a keni penalizuar subjekte të rëndësishëm që kanë bërë shkelje të dukshme të kodit punës? Pa tjetër, janë 58 subjekte të cilët janë sankcionuar nga janari. Çdo të thot penalizim, ata paguajnë një shumë të hollash, apo? Jo. Cili është? Një vendim, inspektori punës del me një vendim përfundimtar në të cilin përveç detyrave dhe që ka për të realizuar subjekti brenda një afati të caktuar, vendos edhe një sanksion sipas ligjit, i cili është në vlerë monetare. Okay. Por ky vendim sigurisht ka hapat e vetë të apelimit. Janë disa halka deri në gjykatë për të bërë dhe për të marrë titull ekzekutiv. Një pyetje të fundit me një parashikim, zonjë. Nëse ma lejoni një pyetje të fundit me një parashikim, në sa kohë mund të kemi ne një treg të rregullt pune duke filluar nga sot? Dhe a është vetëm çështje kohe apo do një vullnet politik dhe shoqëror edhe nga ana jonë dhe një ndryshim mentaliteti? Tregu i punës është shumë dinamik. Është kaq dinamik dhe për sa kohë mban në brenda marrëdhënie njerëzore, sigurisht është një treg i cili për të thënë që është realizuar standardi, atë që duhet kuptojmë nuk janë shifrat, por është perceptimi. Që do thotë, kur shumica e njerëzve të kenë perceptimin e duhur për zbatimin e rregullave, atëherë ne do të kemi një treg shumë të përmirësuar. Sado që të punojnë institucione shtetërore, nëse vetë individët nuk janë të ndërgjegjshëm, do të jetë shumë e vështirë arritja asaj ditës finale që ju po kërkoni,
që ky treg jetë i perfect. Ama mund të themi që është futur në shina dhe ka filluar zbatimi dhe përsa ko kanë filluar dhe diskutohen të drejta dhe punëmarsve me zë, me shkrim dhe në të gjitha format, do të thotë që ky treg po përmirësohet ditatitë. Zonja Qosja, ju faleminderit shumë. Ju faleminderit ju. A dhe urojmë punë të mbarë. Ju vetë s'keni ankesa besoj për orë shtesë, kështu që është. Tani unë duhet t'i ankohem institucionit tim, pastaj. S'ka që, zakonisht njerëzit ankohen në për televizionet dhe specifikisht të syri, me gjitha të edhe ju derën e keni të hapur për zhullu ankesa. Ju faleminderit për kohën dhe urojmë punë të mbarë. Jere. Punë të mbarë.